që përfshin kompetencat e presidentit të Republikës duhet jetë një normalitet i përhershëm dhe mendoj që të gjitha partit politike apo palet e tjera duhet respektojnë pikës pari kompetencën e drejt për drejt presidentit të Republikës që është ai i vetmi autoritet që në zbatim të kodit zgjedhor dhe brënda afate përcaktuara po prej kodit të përcaktoj se cila do tjetë data e zhvillimit të zgjedhjeve. Një gjë është e sigurt, zgjedhjet mund të zhvillohen brenda afatit 15 prill, 15 maj, dhe natyrshëm duke marrë në vlerësim edhe ndonjë festë zyrtare që mund të bjerë në një prej këtyre afateve. Kështu që ne nuk kemi diskutuar ose nuk kemi qenë të prerë në një propozim tonin apo sugjerim tonin për këtë datë, për një datë caktuar, sepse besojmë që presidenti i Republikës duhet marrë në konsiderat të gjitha propozimet që vinë nga të gjitha partitë politike. Partia Socialiste e Shqipërisë është gjithmonë e gatshme të marrë pjesë në zgjedhje dhe natyrshëm edhe të fitojë ato në secilin prej datave që do t'i dekretonte presidenti i Republikës. Por ajo që unë vërej me do thoja një vlerësim maksimal është gatishmëria e presidentit të Republikës për të dëgjuar të gjithë aktorët politik që pritet të marrin pjesë në zgjedhjet vendore të vitit 2023.